se ja OPD-ja o LSI-ja. Edhe pse kanë mbetur jashtë parlamentit, kërkojnë të jenë pjesë e procesit për ndryshimin e ligjit elektoral. Drejtuesit e partive të vogla në Tiranë u mblodhën në një tryezë të posaçme për sistemin zgjedhor në sfondin e idesë artikuluar për kalimin nga proporcional rajonal në ato prim. Të vegjlit penalizojnë me këtë sistem, ndaj edhe Skënder Gjinushi i socialdemokratëve është kundër me argumentin se ajo përket shoqërive të konsoliduara. Shqipëria nuk është absolutisht gati, sepse s'duhet të harrojmë ndonjë gjë tjetër që në Shqipëri nuk qeveriset dot thjesht me 70+1, Shqipëri duhet të kesh 60%, që është votimi i reformave. Pra ligjet organike votohen vetëm me 60%. Dhe po të shosh gjithë mazhoranca deri tani, kanë pasur 70-ën, por kanë pasur dhe një mënyrë për të arritë 84-a. Për ndryshe, janë të blokuara. Rritimisht, prima nuk zgjidh dot në një gjë të madhe, pra sepse deformimet ose këto primet që të quhen, përdoren në demokracitë e konsoliduara, ku nuk është problem nëse një parti merre vetë me pushtetin, pasi ka dhe demokracinë e brëndshme, ka opinionin publik, ka institucionet e pavarura që e kontrollojnë për mos të abuzuar me një pushtet. Liderët e dy partive të mëdha në vend, Edi Rama dhe Luzim Basha, nuk e kanë mohuar faktin e miratimit të sistemit prim në Shqipëri. Madje ditët e fundit kjo ide është përforcuar. Përmirësimet në ligjin elektoral janë rekomanduar nga Odir që pas zgjedhjeve lokale të 21 qershorit. LSI ka qenë në mbështetje të raporteve për reflektim në kod të sugjerimeve të Odirit, ku nuk është specifikuar ndryshimi i sistemit apo kalimi në prim me pasoja për partitë e vogla. Duke ju mirëkuptuar,